Jetoj, thot, pytja tjetër në Zvicër, më po kam problem me mbulesin se po më refuzojnë për pun. A mund të futem në një pun ku unë e hek mbulesin dhe pas taj kur të dal nga puna të vej prap mbulesin? Jo, nuk ka kështu kompromisesh me mbulesin. Përveç se nëse kjo puna është e gjitha femra, nëse është puna e gjitha femra, nuk ka asnjë lloj problemi për këtë lloj negociate. E nëse puna pastaj ka edhe meshkuj, kjo gjë nuk funksionon sipas Islamit. Dhe kjo është sprova e shamis. Pra motrat besimtare gjithmonë kur vendosin shamin, unë ju a them, o motra, juve Zoti ju shpërbleft, se me të vërtet po hedhni një hap madhështor, ama kuptoni se këtu fillon sprova juaj. Këtu fillon dhe sprova juaj. Pra, si që thotë Zotin Kuran, në surën Ankebut, a mos vallë menduat se do të thoni besuam e nuk do t'ju vejmë në provë? Njëri ju sa më shumë përkushtohet, sa më shumë, aqë më shumë i rritet edhe doza e sprovës. Ju bëtel el mërë u ala kadri imanihi. Njëri ju sprovohet në sajt e imanit dhe besimit. Ku Allahu shehte e robi ti fortësi, ja shton dozën. Sepse ajo doza vetëm se e këthjellon dhe e bën më vezullues dritën e imanit ti. E Allahu Xhele Xhelalu ku shehte di këtë dobësi, ja letëson së provën. A e dini çfarë thoshte theologia për këtë temë? Thoshte kjo së funksionon. Si thoshte ka mundësi, sa më afër Zotit, aq më shumë shtohen së provat. Që bo Zotit? Për kundra zi thoshte theologia, sa më shumë afër Zotit, Zotit lërgon së provat. Dhe sa më lërgë Zotit, Zotit më shonë më fartë. Theologia, e kam me inqizim, gjdo gjë me video dhe me figura, jo këshu, me lafe. Po mirë, Allah u thotë në Kuran, u ala në bluen në kum, bishejim, minel khaufi, u el gjuri, u el naksim, minel emuali, u el anfusi, u el themerat, u e beshqirë e sabirin, e ledhine i dha asabet hum, musibet hum, kalu, inna lillahi, u inna i lehi rajun. Do t'ju vëm të provë, do t'ju sprovojmë, duke ju marë jetët, duke ju sprovuar në shnet, duke ju sprovuar në pasuri. Përgëzoj durimtarët, ata të cilët kërë ju ndodhë një sprov, thonë, të Allahut jemi dhe të Allahut do të kthehemi. Ula i ka alehim salavatum me rabbihim, wa rahme, wa ula i ka humul muhtedun. Kur stilët në këtë form me sprovën, do të ketë bekimin e Zotit, mëshirën e ti, dhe do të jetë një udhëzuar një jetë. Dhe më thonë, sprova nuk zjatë për jetësisht. Urdhra jeti që lexova pak më herët, a mos vallë me nduat se do të themi besuam, dhe nuk do të vejmë provë? Jo, Zotit do të vejmë provë, Allahu e thotë. Wa nabluwa akhbarakum, lina'lama al-mujahidina minkum, e të tjera ajete kuranore, ku të regohet se sprova dhe besimi i madh, apo i fort, dhe dashuria e Zotit shkojnë me njëra tjetërën. A ka njëri më dashur të Allahu se Ibrahimi a.s. Lexo pak për sprova që kaloi Ibrahimi a.s. A ka njëri më dashur të Allahu se sa Muhammedi s.a.s. Lexo pak për sprova që kaloi Muhammedi s.a.s. E kështu shkon kjo punë. Ore, ne nuk mund të nxjerrim një model të ri të Islamit. Nuk mund të nxjerrim. Në momentin që dikush tenton për të nxjerrë një model të ri të Islamit, ai është i dalë nga Islami dhe ka sjellë një Islam kopil. Islami tek ne ka emër, ka burim dhe ka transmetues. Dhe në momentin që dikush sjellë një model të ri të Islamit, do të thotë që s'ka burim, s'ka model, s'ka transmetues, po kësa i thonë si shtot populli me ta lënë kopilin, ndër flet një i çmendur dhe turret gjithë bota për të nxjerr gurin që ai hedh. Ndërkohë që ne nuk kemi ndërmend të merremi me situata të rëndësishme, kështu që nuk mund të ketë dy standardizim të hijabit. E heq kur shkon në punë dhe e vën kur del nga puna. Vetëm nëse ajo punë është e gjitha me femra, edhe situata është e ruajtur dhe e mbrojtur, lejohet.
Po unë do të këshilloja rastin fjalë që nëse e refuzojnë për shkak të shamis të bëjë denoncim. Të bëjë denoncim. Morët vesh rastin e ati drejtorit komunist nga Kosovë sot. E këshin dënuar të komunistin, enveristin, me një vit burg. Pse? Kishte hequr një mësuese me shamin nga puna. Dhe kjo është për të burgëzuar kur funksionon ligji. Kjo është që e bukur.